Po ngjarja funit që ishte në atë emision që më boni shumë përshtypje dhe thash prit. Lago, thash, kjo është nuk mund të çosh të po, është as e rën tash kjo gjë. Kjo i historia e një dashurie të mbaruar jashtë programi dhe rastësisht të dy personazhe zgjedhin të vinë në të njëjtin program dhe në një distancë kohore shumë të shkurtër nga njëri tjetri. Gjë që më pëlqeu shumë ishte momenti që u prezantua me Ishin aty në studio dhe ishte ajo pjesa që u preku, emocionua dhe lotoi. Po ti kesh vënë një moment ul kokën kështu ajo. Aty tek momenti që uli kokën, tap gishta në sy, tak filloi duke lotuar. Historia që kishte mbaruar jashtë programit dhe u futën në emision si dy Isher dhe momenti që hyr. Ja, Isha ato po. Kush janë Isha? Kur u ndan ato para dy javësh?